Președintele mici, știi canalit, iură și netă gjithë mirat. Pra, edhe sot se gjithë ditë të tjera, dokumentojmë dy personaje, showbizit shqiptar, të momentit në Big Brother. Të Romeo Veshajt dhe Jul Dec. Desha, edhe menimin tuaj, sepse këta dy janë pretendent për kupën, për i thonë, në Big Brotherit. Por, desha të ndaj mendimet me ju, kush po luhet më mirë? Romea apo Juli? Dhe kush menoni ju se njani prej tynët mund të fitoj Big Brothers këtë vit? Ose nështë të menoni se asë njani? Dikush nështë të prej jush menoni se asë njani nuk mund të fitoj. Por unë thëmë që ju leda ka përmirësue në lojen dhe po luën qetë pa u mërzit shumë e pa e danë shumë stres vetit. Nëmsa Romeon javë që ka leje faktorizuar banorët duke ju këthyë të tanë në shpinë dhe e tha dhe Luizi mirë këtë shprehje që ati janë duke i banë nërë, ata nuk janë duke ditë banorët se këti për i banë nërë, si po e faktorizojë që ju kanë këtë gjithë në shpinë. Mirë po, faktikish unë jam me të dy, të kozë, si kur mos tishte Jul Deda, do me thonë, do të shërojë të mërë të Romeo Veshaj, por në këtë rast, unë jam me Jul Dedën, dhe po bë një lojë të mirë, kohët e fundit i kanë lujt të bukura do skenat teatrale, po normalisht Julia është aktor, ka shumë vite në ndërmjetësim në për televizore, ka marrë ullë shkollën e aktrimit, po i kanë bërë bukur, por se nuk krahasohet me Luis Evin, se s'mund të arrij kur pa përmend Luis Evin. Sepse, qofse këta bajnë humor, e bajnë të tanë me skenarë dhe kanë me letër shkruën për parë. Nërsa Luis Evin, humori i bëron të prej shpirtit. Dhe, kur s'kishtë në i gjantë përgaditën e i përbora? Me letër jo, me qipën kryë. Ai, sepse rrinë të të natën, rrinë të qutë. Të ditën flenë të ai. Ditën ja futë të gjumë. Natën e bandë të tërmet. Pra, ai kishtë të përgatitë në tronë gjanët. S'kishtë asë një lejtë skenarit bam, asë një ri me shkrim për para, me ullën të avalim me shkrujë skenarë. Por, jep të qastit, sa nëzirë të fjallën e parë, pa marru fjallën e parë mirë, a i përgatit të dytën, e kishtë të përgatitun, e kështu më rramë. Pra, si ta më dhe me këta dy personaje, këta janë të dy, dhe më thonë lejtarë të mirë, por përbenim të më mirë për luën Juli.